Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i ka lajmëruar se 10.000 libra janë në dispozicion të bibliotekave të kryeqytetit. Gjatë inspektimit të punimeve për rikonstruksionin e bibliotekës numër 4, Velia i ka premtuar se deri në fund të këtij viti, tre njësi bashkiake në Tiranë do të kenë biblioteka të reja. Unë besoj që është një lajm i mirë, edhe ku shkojmë statistikat ekonomike këtij viti, që janë mbyllur më shumë pika bastësh dhe kazino dhe janë hapur më shumë biblioteka dhe shkolla. Ne besoj që një qytet i mezipret lajme tilla të mira, sa më pak kazino dhe baste, dhe sa më shumë shkolla dhe biblioteka, aq më ardhme e ndritur e pret qytetin tonë. Velia ka premtuar se në prag të fillimit të vitit të ri shkollor, bashkia do të përgatisë një projekt orientimi për të gjithë studentët që vinë për herë të parë në Tiranë. Tirana është një qytet me 1 milion banor, me shumë konkurrencë, me shumë bryla, ka shumë garë dhe unë besoj që bashkia e Tiranës duhet të jetë në krah të atyre që vinë për herë të parë në Tiranë për të kërkuar një mundësi. Kështu që për gjithë ata nxënës që vinë si konviktorë ose student që vinë për herë të parë në tetor në Tiranë, bashkia do të përgatisë një paket orientimi që ardhja e tyre në Tiranë mos jetë aq sfiduese sa ka qenë vitet e tjera për ata që ju merr një vit kohë vetëm ambientimi. Rikonstruksioni i bibliotekës numër 4 parashikon jo vetëm rregullimin e ambienteve të brendshme, por edhe lirimin e hapësirës përreth bibliotekës, e cila aktualisht përdoret si parking për të shndërruar në një lulishtë.